Një aksident ka ndodhur sot paradite në rrugën Lezhë-Shkodër, fatmirësisht pa pasoje të rënda. Në vendin e njohur si kryqëzimi i Gjatrit, një makinë ka goditur Zef Palokën, i cili po udhëtonte me motociklet. Si pasojë përplasjes, 65-vjeçari Zef Paloka ka mbetur i lënduar dhe është dërguar në spital për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore. Tërkaq, policia po heton për të zbardhur rrethana dhe shkaqet e aksidentit.